Edhe pse kriminaliteti gjatë vitit 2013 ka patur një rënje duke e krahasuar me një vit më parë, sërish shifrat mbeten alarmante në qarkun e Lezhës. Gjatë analizës vjetore të drejtorisë së policisë së këtij qarku, drejtori i drejtorisë së policisë së qarkut Lezhë ka bërë me dije se gjatë vitit 2013 janë evidentuar 1698 vepra penale, nga të cilat janë zbuluar 1435 prej tyre, ndërsa janë ndaluar vetëm 354 autor, ku 52 prej tyre kanë ndëruar jetë. Krahasuar me vitin 2012, në vitin 2012 evidentuar 983 vepra penale, prej të cilave zbuluar 563 me një fuqi zbuluese 73%. Si shikohet nga treguesi statistikor, kemi 715 vepra penale të evidentuara më shumë, por vjetre gjithashtu dhe rritja e zbulueshmërisë me 12%. Në Lezhë mediat nuk janë lejuar që të qëndrojnë brenda gjatë analizës së policisë, ndërsa edhe informacioni sa i përket numrit të vrasjeve ka munguar totalisht. Edhe në Kukës, efektivët e drejtorisë së policisë kanë zhvilluar analizën vjetore në të cilën u bë me dije se gjatë vitit që lan pas u bë mundur ndalimi 39 personave të shpallur në kërkim, ndërkohë që numri i veprave penale ka qenë 78 raste më shumë krahasuar me një vit më parë.